Nga takimi dyditor mes ministrave të jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë, nuk mund të pritej zgjidhja problemeve 10 vjeçar mes dy vendeve. Por për ministrin e diasporës Pantelim Majko, bisedimet në Kretë vendosën dialogun mes dy vendeve. Gjitha gjërat nuk shkojnë vaj, po unë jam i prirur që të shikoj atë që quhet gjysma e mbushur e gotës dhe mendoj që takimi i Kretës, nëse mund ta quajmë kështu, nuk merrte përsipër për të zgjidhë brenda 48 orësh një varg problematikash për të cilat dy shtetet kanë pasur ngarkesë prej dekadash. Por është e rëndësishme që ky takim krijoi një atmosferë cilësore përsa i përket komunikimit me dy palëve. Edhe pse mbajti të njëjtin qendrim si ministri Majko, nënkryetari demokrat i komisionit Ritan Shehu tha se para zhvillimit të takimit, shefi diplomacisë Titmir Bushati duhet të konsultojë me komisionin e jashtëm. Ministri Bushati përpara se të bëjë takime të rëndësishme, të paraqesë qoftë me duart mbyllura këtu platformën dhe e atyre diskutimeve. Pra, mendoj se gabimi dhe hapi parë i gabuar është se dikush niset nga ideja, ose më mirë se themi nga megaloideja që do të zgjidhë problemet shekullore të Shqipërisë. Ja, problemet janë zgjidhur pasapi, vazhdimisht janë zgjidhur, ka pas probleme, skandale të tjera janë zgjidhur, ecur. Mbi gjithçka u diskutuan në Kretë mes dy delegacioneve. Drejtuesja e Komisionit të Jashtëm Mimi Kodheli tha se do t'i kërkohet ministrit Bushati një seancë dëgjimore. Edhe pse qëndrimi politik rreth negociatave të Kretës ishte i njëjtë, në fund Kodheli dhe Shehi shkëmbyen batuta mbi mbarveshjen me Greqinë gjatë kohës së qeverisë Berisha për përcaktimin e kufirit detar. Kjo është një diskutim tjetër, zonja kryetare, që unë hap shumë debat pastaj. Hap shumë debat pastaj, zonja kryetare, as nuk kemi shitetin për kundë marrëveshja ka qenë racionale, dhe në e bindur që dhe marrëveshja re po bë, do bazohet në atë metodikë. Faleminderit.